Drejtimin tim, ku më vënë DNI të identitetit të këtij politikani me profil të lartë dhe kërkon nga kuvendi ndërhyrje të menjëhershme për adresimin e një pengese ligjore që nuk ja mundson autoritetit veprimet e domosdoshme për rastin. Rasti është rënditës dhe kuvendi duhet të reagojë patjetër. Prandaj kam thirrur sot kryetarët e grupeve parlamentarë, kryetarët e Komisionit Sigurisë dhe të Ligjeve, të cilët i kam informuar mbi letrën e autoritetit, identitetin e politikanit me inicialet IM, si dhe gatishmërinë time për ta mbledhur kuvendin në çdo kohë që forcat politike do të kenë nevojë. Dua të falenderoj autoritetin e dosjeve për reagimin e drejtë, pavarur dhe profesional, si dhe për kurajon në adresimin e këtij rasti, i cili ngre pyetje të rëndësishme për shoqërinë tonë dhe për forcat politike. Në respekt të ligjit dhe të ndjeshmërisë lartë të këtij rasti vërtet tronditës, nuk mund të flas më shumë në këtë fazë. Faleminderit. Mirë, ndoshëm të këtë deklaratë të kryetares së kuvendit.